Lira, merë një porosi nga Zoti Meta, edhe pse ndodhet pas hekurave, edhe të llojit si ta drejtojmë partinë, çfarë të bëjmë, si ta vazhdojmë aksionin ton politik. Sepse ne kemi lexuar vetëm 3 letra publike kemi quajtur që Zoti Meta ka publikuar edhe pse i arrestuar. Është avokati i cili është në kontakt të përditshëm me atë familjarët. Kryesia e partisë në Jomolark, po dje kemi pasur një mbledhje. Ne jemi të gjithë aty, kuptohet kjo është një situatë, ne të gjithë dimë që ky është një vendim politik dhe është një vendim vetëm për të trëmbur opozitën, sepse jemi përpara zgjedhjeve dhe ne besojmë se Ilir Meta është i pafajshëm në gjithë, sepse në të treja akuzat që ngrihen, qoftë për Çezdian, qoftë për dy të tjerat, ato janë do me thënë, merë te qoha ndesh të ujë është të mjë se do dalë diçka. Për shumë për Çezdian, unë nuk e kam lexuar dosjen, t'jeme sinqert, po arsa kam mundur nga kolegët dhe nga media të shohë. Ju aty do t'keni një, le themi një njësër le themi argumentesh në thonjza, ku thuet Ismaili kërkoj ajqe, Elvisi ka ajqe, por në asë një rjesh nuk thuaj që Zoti Ilir Meta, se shtetas Ilir Meta mori mit mare, kërkoj mit, rushfet, ishte në ndorës. Pra ti aty, ledzon, i thash me thashe theme, do me thënë bazojt i gjitha kjo. Ilir Meta është i pafajshëm. Po Monika Kremadi, zonja Ardira? Monika Kremadi ka bërë vetë deklaratën e saj, edhe ajo ka thënë vetë, do me thënë që Ilir Meta po bën burgun tim, kështu që unë ju siguroj se në qofë se Monika Kremadi do të ishte kryetarja partisë së Lirisë, sot në burg do të ishte Monika Kremadi dhe jo Ilir Meta. Sepse lufta dhe përpjekja nuk është për të rrëzuar personin, po në partin, në fakt personja i është Ilir Meta dhe aje ka themeluar LSI-n dhe aje është i gjithë, do më thënë ata që anë aty janë sepse drejtohen dhe frëmzohen nga Ilir Meta. Por ajo që duhet të themë është që kjo qeverisje tanishme, cila nuk i ka mbetur më asnjë gjë, sepse të gjitha premtimet e para 12 viteve, qoftë për 300.000 vende pune, për të rimëkëmbër fshatin, arsimin, ekonomin, të gjitha kanë rënë poshtë. Neve sot, nëse bazohemi vetëm tek stati, 42.000 shqiptar largohen çdo vit. A dini çdo thotë 42.000 shqiptar? Një bashki sa Vaujdes, sa Vora, sa Belshi, sa Librazhdi, janë fshatra të tëra, të cilat kanë një largim dhe një eksod dhe një emigrim dhe emigrim masiv, eksod, biblik. Po ku ka ndodhur kjo? Tani mbas kësaj gjithsaj gjëje, duhet pa tjetër një mandat tjetër. Ose aferat e tjera, në qovë se, do më thëmë, prapë... Më lejo të qëndroj pak tek politika e brëndshme e Partisë së Lirisë, sepse kam dëgjuar për gjatë tyre ditëve që kur flisni për dosjet, për akuzat, me qënë se rëndojnë njësoj si ndaj Zotit Meta dhe zonjës Kremadi, vetëm se në dy masa sigurie të ndryshme. Kremadi Meta nuk është e njëta betejë, sepse kur Partia e Lirisë flet për Ilir Metën, por jo për Monika Kremadin, edhe ajo është deputetja juaj. Po, ajo është deputetja jonë, ju mund të pyesni zonjën Kremadi, cila është deputete dhe besoj vjen me kënaqësi në studio për t'ia shpjeguar gjithë rrethanat dhe po në mbledhjet e strukturave të Partisë së Lirisë. Në mbledhjet e partisë, domethënë nuk është se kemi pasur kohë, sidomos gjatë sa jave, të flasim për le të themi ndryshimet apo ndarjet dhe bashkimet midis tyre. Domethënë thash më shumë për këtë raport mund të flas vetë zonja Kremadi, e cila edhe në parlament i ka bërë pak a shumë deklaratat e saj, ka qenë e hapur dhe i ka bërë të qarta qëndrimet e saj. Po, por kur Ilir Meta thotë që jam në pozicionin që jam sot për fajt Monika Kremadi, sepse Dumani fabrikoi provat, por Monika veproi prapa krave të mi. Nuk flasim më për politikë pastaj? Jo, flasim dhe për politikë. Kemi parasysh kemi dy politikanë të kalibrit të lartë. Do të thënë Monika Kremadi nuk është vetëm bashkëshorte e Ilir Metës, ajo ishte nëse flasim, por për momentin gjendja e tyre juridike janë ende bashkëshortë. Kështu që Monika Kremadi ka dhe ajo një karrierë shumë të gjatë në Partinë Socialiste, ka qenë aty kryetare Freshit, ka drejtuar për shumë vite. Pastaj ka drejtuar dhe në Partinë e Lirisë, në LSI, ka dhënë, ka kontribuar. Pra, ata janë dy personazhe politike të dy të fortë në karakter, të dy kanë kontribuar dhe pa dyshim që nuk ka njëri që nuk ka mëkate, do me se nuk ka njëri perfekt, sepse kjo është biblike, dhe nuk mund them që njëri është më mirë se tjetëri, se njëri ka më pak mëkate se tjetëri, sepse të thashtë gjithë në mëkatar jemi. Mirë po, unë mendoj që për çështje ku ata bashkohen dhe ndahen, do të ishte më fair dhe më e drejt që ju të pyesni vezojën Kremadi, sepse ajo është, le themi është personi që e di më mirë se sa une dhe arsyen dhe le themi rrethanat ku ndodhen. Dakor, sa e brisht është zonja Rira një parti me kryetarin e saj në burg, se ndryshe është Zoti Berisha që është në arrest shtëpie, por e ka komunikimin të përditshëm me të tijët, por edhe me mbështetësit, dhe ndrysh